Në ndërsa vendi ka një president dhe kongres të ri, kompanitë e teknologjisë po përballen me presion të intensifikuar për të goditur ekstremizmin dhe dezinformimin në rrjetet e tyre. Legjvendësit thonë se janë të gatshëm për të vepruar. Janë bërë premtime të cilat nuk janë zbatuar. Duket se kongresi tani do të duhet t'i detyrojë këto kompani, ndoshta me gjoba, për të bërë ndryshime domethënëse. Gjatë një seance dëgjimore në Kongres, drejtuesit e kompanive Facebook, Twitter dhe Alphabet, pronarja e firmës Google, mbrojtën veprimet që kanë ndërmarrë për të luftuar gjuhën e urrëties dhe dezinformimin në rrjetet e tyre. Facebook, për shembull, ka hequr 12 milion postime me pretendime të gabuara ndaj koronavirusit dhe vaksinave dhe thotë se ka 35.000 punonjës që trajtojnë çështjet e keqinformimit. Shumë pjesëtarë të kongresit nuk janë të kënaqur nga masat në fjalë, ndërsa disa prej tyre thonë se firmat e media sociale përdoren algoritma që shtyn njerëzit drejt pikpamjeve me ekstremiste, duke shkaktuar ndoshta pasojë reale, siç ishte sulmi ndaj Kapitolit në janar. Sulmi ndaj Kapitolit dhe lëvizja që e motivoi filluan dhe u shqyen në platformat tuaja, po zgjidhni angazhimin dhe përfitimin mbi shëndetin dhe sigurinë e përdoruesve tuaj, vendit dhe demokracisë tonë. Your platforms are my biggest fear as a parent. Platformat tuaja janë frika më e madhe që ka mund si prindi të rreth fëmijëve të moshës shkollore. Është një betejë për zhvillimin, shëndetin mendor dhe përfundimisht një betejë për sigurinë e tyre. I kanë vëzhguar algoritmet tuaja dhe çfarë ofron ato. Është e frikshme dhe e di që nuk jam e vetme. It's frightening and I know that I'm not alone. Tre drejtuesit e lartë thanë se i përballen me një sfidë të madhe për të ofruar një platformë për shprehjen e lirë, ndërsa luftojnë keqinformimin. Besoj se ndarja që shohim sot është kryesisht rezultati një atmosfere politike dhe mediatike që i largon amerikanët. Legjvendësit po shqyrtojnë mundësinë që t'i mbajnë kompanitë përgjegjëse për postimet në rrjetet e tyre, që nxisin dhunë ose përhapin keqinformime që mund të kenë pasoja fatale tek njerëzit. Pyetja është se si mund të mbahen përgjegjëse këto kompani në një mënyrë që i stimulon ata të marrin hapa domethënës për të zvogëluar përmbajtjen e dëmshme në platformat e tyre. Nga ana tjetër, ekziston rreziku që një veprim i tillë mund të bëjë që kompanitë të dëmtojnë lirinë e fjalës, thonë disa vëzhgues. Ekziston një rrezik real se nëse kompanitë mbahen përgjegjëse për postimet politika popularizuese dhe të detyrohen të bëjnë korrigjime të tepruara, ato mund të bllokojnë zërat e njerëzve që duan të ndajnë opinionet e tyre. Ajo që tashmë dihet është se firmat e media sociale janë nën presion për të treguar se po ndërmarrin veprime kundër dezinformimeve, ndërsa ligjvënësit përpiqen të gjejnë një mënyrë që kompanitë ta bëjnë atë.